20 milion lek do të kushtoj faza e pare financimit të projekteve të kërkimit shkencor mes universiteteve dhe bizneseve. Nga konferenca kombëtare e bashkëpunimit Universitet-Biznes, ku morën pjesë përfaqësues të Agjencisë Kombëtare të Kërkimit Shkencor, Bashkimi i Dhomave të Industrisë dhe Tregtisë, rektor dhe pedagog të universiteteve të ndryshme, ministri i Arsimit Evis Kushi bëri të ditur hapat që do të ndiqen. Fillimisht ne kemi vënë një buxhet që është 20 milion lek, pra fillimisht është i kufizuar sepse është hera e parë dhe ne duam të shikojmë interesin e universiteteve dhe të biznesit për një bashkëpunim midis tyre dhe më pas patjetër që ky buxhet do të rritet. Ka disa thirrje në proces, për shembull kemi thirrjen për projekte të kërkim zhvillimit nga universitetet, që ky fond është rritur me 62% në raport me vitin e kaluar. Po kështu kemi buxhet që është i dedikuar vetëm për infrastrukturën e kërkimit shkencor, i cili do të shpallet në javët në vim. Ne po punojmë pikërisht për trajnimin e stafeve të universiteteve, për sa i takon mënyrës se si shkruajnë projekte. Në valën e emigracionit, kryetaria e Bashkimit të Dhomave të Tregtisë dhe Industrisë, Ines Muço Stepa, thotë se është momenti i duhur për të rritur bashkëpunimin biznes-universitet për të rreqjen e të rinjve drejt kualifikimit dhe punësimit. Sfidat e sotme është që biznesi të jetë avanguard, e kërkon koha, e kërkojnë atë njerëz që po largohet, duhet i mbajmë këtu, e kërkojnë veç zhvillim e bizneseve. Kështu që kjo ka të bëjë me forcimin e kapaciteteve të vetë bizneseve të cilat aplikojnë. Një thirrje e vonuar është konsideruar nga universitetet ky aplikim, të cilët kërkojnë nga bizneset më shumë bashkëpunim. Unë i bëj thirrje bizneseve private, t'i kthejnë syt nga universitetet, sepse kanë shumë çfarë përfitojnë, dhe është një mundësi e mirë dhe për brezin e ri që t'i kthejë syt ndaj këtyre degëve. Projektet pritet të nxisin më tej zhvillimin e biznesit, njohjen më të mirë të tregut, identifikimin dhe zgjidhjen e problematikave të ndryshme. Afati i pranimit të projekteve në aktivitetin e kërkimit shkencor do të jetë deri në datën 28 prill.